Vazhdojmë me pjesën e dytë të leksionit sotëm. Pra për flisnim për propozicionin e ri që merr Walter Gropius, si drejtues i Bauhaus, i kësaj shkolle të re që duhet lidhi artet, prodhimin si të rin me prodhimin industrial. Ta nisim duke parë projektin e zyrës ti në Weimar në 23-shin. Që nga paraqitja, është një paraqitje aksonometrike, nuk është në perspektivë, pra është paraqitja aksonometrike është një paraqitje analitike, prej saj mund të nxjerrim të gjitha përmasat e mundshme. Prej saj fillojmë edhe kuptojmë që ka një është abstrakte. Asnjëherë syri njeriu nuk e shikon hapësirën në këtë mënyrë. Pra nuk është një perspektivë. Nuk është për të bërë, nuk është një hapësirë që duhet parë nga një pozicion i privilegjuar, por është një hapësirë që duhet kuptohet në një mënyrë sa më analitike. Pra, vetë ideja e aksonometrisë në këtë rast është e lidhur me faktin që duhet jetë si një detaj, hapësira duhet jetë si një detaj i makinerie, që duhet kuptohet nga gjitha anët, që duhet matet nga gjitha anët, që duhet jetë pjesë e një procesi më të gjerë prodhimi. Nga ana tjetër shohim që është një hapësirë totale, është e projektuar e gjitha. Kjo është thelbësore. Çdo element është i projektuar, çdo pozicionim i mobiljeve është i menduar. Shikoni pak ndriçuesin. Është një variant edhe ose një variacion i ndryqusave të destilit, por mund të themi që është edhe një citim edhe i teorisë së Vasili Kandinskit, pra i linj, i pik linj dhe si përfaqe, si pas cilës tuhet që nga pika e cila lëviz në hapsirë kryojt linja, dhe nga linja që lëviz në hapsirë kryojt si përfaqa. Pra, të gjithë elementet që shojmë, këtu mund të shojmë që të shpërbër në element bazë, të gjitha mobiljet mundet pra që të shpërbën në elementet e tyre bazë, që janë pikrisht pika, linja dhe si përfaqa. Është shumë në linjë me të shfarë ndoste me lëvizjen dhe stilë, me Gary Rietveld, por prap ka element të një ekspresionizmi të kohës, të ngjyrave, dhe është një hapësirë e vogël, është një hapësirë intime, ku kjo është një shembull edhe për ju si arkitekt të ardhshëm, që sado e vogël të jetë puna që duhet të bëni, keni gjithmonë hapësirë për të interpretuar, për të kuptuar, për të eksperimentuar. E shohim që në 24-ën Gropius projekton Universitetin e Erlangen. Mbetet fatkeqësisht ky projekt vetëm në letër, nuk realizohet, por prapë shohim disa elemente që do shpërthejnë në rastin e Bauhausit. Dhe është kjo pikërisht ndërtesa e Bauhausit. Shkolla e Bauhausit, në qoftë se vu të re zyra e Gropiusit, projekti që pam më parë ishte në Weimar. Ndërkohë janë momente lëvizje shumë të mëdha në Gjermani, lëvizjesh politike, lëvizjesh kulturore. Gropius vendos që ta transferoj shkollën e tij nga Weimari, ku fryma dhe klima nuk ishte më e përshtatshme për një shkollë të tillë. E zhvendos në Dessau, ku bashkia dhe këshilli i bashkisë janë më të hapur, më progresiv dhe mirëpresin një shkollë të tillë. Në Dessau gjithashtu ndodhen edhe disa industri shumë të rëndësishme, kështu që prania e shkollës shihet si një mundësi për të çuar para industrinë, edhe për të patur një frymë sa më progresive në atë qytet.
Pare se të flasim për arkitekturën e Bauhausit, të shohim pak mënyrën si organizoheshin kurset. Kjo është një diagram i programit mësimor të Bauhausit. Është shumë interesant për të parë edhe si është organizuar si form. Pra është një form qëndrore, rrethore, ku në qëndër të saj është ndërtesa, ndërtimi. Pra, synimi kryesor i programit është që studentët ti mundsoj, pra ti bëjnë në gjendje që të projektojnë dhe të ndërtojnë. Është një program i cili fillon me gjysmë viti kurse përgatitore, le t'i quajmë. Dhe prapë ideja e rrethit që nuk është i rastishëm tregon që nisemi nga shumë drejtime, marrim një uri të gjithanshme. Vitin e parë studiohen materialet nëpër workshopet paraprake. Dhe gjithmonë më shumë fillojmë në mënyrë centrike t'i afrohemi kësaj idesë të ndërtuarit. Pra në vitet pasardhëse, 3 vitet pasardhëse vazhdohet me studimin e natyrës, studimin e copërave të pëlhurave, studimin e gjeometrisë, ngjyrës dhe kompozimit, studimin e konstruksionit dhe të paraqitjes, studimin e materialeve dhe të tullseve të instrumenteve. Pastaj kemi një fazë ku merren të gjitha materialet e studimit në materialet e ndërtimit në studim dhe të gjitha përfundojnë pikërisht në këtë thelbin, në bazën, në qendrën e të gjithë diskutimit që është ndërtesa në vetvete. Pra, vendodhja e ndërtimit, vendi ku do bëhet testimi, njohuri për konstruksionin dhe për inxhinierin. Shihet pra arkitektura si një shkencë edhe si një vepër arti totale. Pra që mbart brenda të gjitha njohuritë e tjera, të gjitha artet e tjera. Dhe pikërisht këtu qëndron edhe aftësia e Gropiusit që pam deri tani luhatej mes nga njëra anë lëvizjes ekspresioniste dhe nga ana tjetër projektimeve për fabrikat. Çfarë do të thotë kjo? Pra, jemi në një periudhë që nga njëra anë lëvizjet ekspresioniste dhe lëvizjet e parerojeve mundohen të zhbëjnë çfarë do lloj gjëje që kishte të bënte me traditën. Pra mundohen të hedhin poshtë çdo element që vinte nga e kaluar dhe nga e shkuar dhe nga tradita për të parë drejt një të ardhmeje. Që në rastin e konstruktivizmit në Bashkimin Sovjetik ishte një ardhme e ndritur por abstrakte, një shoqërie të re lidhur me punën që hidhte poshtë idenë e artit të vjetër borgjez e kështu me radhë. Nga ana tjetër ekspresionizmi mundohej që të kthejnë se element shprehje të ankthit të nevojës për të lidhur me natyrën etj. Pra lëvizjet avantgarde në përgjithësi ishin lëvizje që zhbonin, mundoheshin të gjenin kontradiktat në shoqëri. Nga ana tjetër jemi në një shkollë që duhet lidhet me industrinë, pra duhet krijohet produkte që janë nga njëra anë të prodhueshme në seri, të prodhueshme nga fabrikat dhe jo më nga artizanët. Dhe këtu pikërisht kemi një kontradiktë të madhe dhe Gropiusi arrin që të bëj bashkë pikërisht këtë gjëra. Nga njëra anë nevojën ekspresive të artit, a mund të mësohet arti? Kjo është një nga pyetjet kryesore që diskutohen mes pedagogëve të Bauhausit dhe kemi Gropiusi fton me radhë në Bauhaus nga Kandinsky, te Paul Klee, te Itten, pra njësër artistësh të rrymave ekspresioniste, abstrakte. Dhe nga ana tjetër mundohet që
Pra pyetja është kjo, a mundet që arti të mësohet, të transmetohet si dije, sepse jemi në një shkollë ku nga njëra anë duhet nxiten të gjitha këto ndjesitë individuale, por nga ana tjetër kjo shkollë duhet jetë lidhur me prodhimin, me industrinë, me fabrikat. Është një shkollë që paguhet nga me fonde publike. Kështu që qëllimi atyre që e paguajnë shkollën, pra i bashkisë dhe i shtetit, janë pikërisht që të marrin produkte që janë të gatshme për industrinë. Nga ana tjetër, mënyra si organizohet kursi është kërkon edhe një frymë të lirë, kërkon edhe një individualitet. Dhe pikërisht Gropiusi është base personi më i duhur në këto momente që të arrit të luhatet mes të dy këtyre dy qasje dhe në pamjet parë kontradiktore. Të një kini parasysh që edhe arkitektura këtë qëllim, ose është njëri prej qëllimeve që ka, është pikërisht kjo të bëj bashk qëndrime kontradiktore, të bëj bashk çështje që janë në konflikt me njëra tjetrën, të bëj bashk funksione që janë në konflikt me njëra tjetrën. Dhe të mundohet të krijojë një sintezë prej këtyre konflikteve. Si na shfaqet Bauhausi, ndërtesa e Bauhausit, e cila duhet të përgjigjet gjithë këtyre çështjeve që po diskutonim. Na paraqitet si një ndërtesë e cila mund të kuptohet edhe duke parë pjesëzat të ndërtesave që pamë deri te arkitekturave që pamë deri tani të Gropiusit. Pra, është një ndërtesë nga njëra anë e fragmentuar, është një ndërtesë e projektuar nga një person me një qasje analitike, pra si është qasja analitike. Mundohet që problemin e kësaj shkolle, pra të gjithë këtë diagram të studimeve dhe të kurseve dhe të mësimeve ta shpërbëj në të copëza të vogla dhe të japi përgjigjen nëpërmjet formës dhe nëpërmjet arkitekturës. Pra është kjo qasje analitike, një qasje racionale dhe prandaj arkitektura e Gropiusit dhe çfarë lind pas saj do quhen arkitekturë racionaliste ose lëvizje racionaliste. Mundohet që problemin e arkitekturës ta racionalizoj në një mënyrë analitike. Do ishte pra si një fabrik të cilës i duhet të nxjerrë një produkt, si do analizonte këtë produkt duke ndarë në copëza të vogla për të kuptuar se si se cilës copës, se cilës problem, se cilit problem të vogël mund të jepë përgjigje në përmjet formës edhe në përmjet hapsirës në rastin e arkitekturës. Dhe kështu funksionon edhe Bauhausi. Pra, kemi një hapsirë e cila është produkt i des që forma vjen si pasoj një zgjidhje racionale që i jep vend dhe krijon hapësirë për funksionet. Çfarë ndodh në këtë ndërtesë? Nga njëra anë kemi këto hapësirat me dritare shirit, pikërisht këto, ku ndodhin klasat e përgjithshme, ato klasat teorike do i quanim. Pra këtu janë në këto hapësire me dritare shirit, janë hapësirat ku do zhvilloheshin klasat që kanë më shumë qasje teorike, ku do zhvilloheshin leksionet. Kemi pranin e jo vetëm të xhamit si një element që Gropiusi e analizonte dhe përdorte dhe me të cilin eksperimentonte gjatë gjithë jetës tij, por ndryshe nga për shembull pavioni i qelçit ku xhami përdoret për të eksperimentuar këtë aftësinë ekspresive që ka. Tu xhami përdoret një për çështje funksionale për ndriçuar këto hapësira të shkallëve. E dyta për të krijuar këtë efektin e transparencës. Efekti i transparencës është do gjeni në librin e Saggios
e quan si ai elementi që bën bashk të gjitha ndjesitë, të gjitha lëvizjet, të gjitha kërkesat, të gjitha nevojat e një arkitekture, të arkitekturës moderne të asaj kohe. E shohim të përsëritur këtë ide në transparencës edhe të mundësisë për të parë për të parë gjithë proceset, për të kuptuar, për të analizuar. Është një arkitekturë që të lë që tregon veten e vet duke treguar proceset që ndodhin brenda, duke treguar të gjithë mënyrën si është organizuar hapësira, duke treguar të gjitha është si të shohësh një fabrikë në punë. Pra që kupton në secilin seksion të fabrikës çfarë aktivitetesh po ndodhin, edhe çfarë funksionesh po zhvillohen. Dhe në këtë mënyrë kuptojmë që kjo zonë e Bauhausit, këtu janë studiot e materialeve. Pra janë ato zona ku eksperimentohet me materialin, ku shihet si punohet me baltën, me qelqin, me hekurin, me metalet. Dhe janë hapësira relativisht hapura të cilat ndriçohen nga këto fasada komplet të lira. Pra nga njëra anë pam thyerjen e traditës të formave klasike të dekorimit, të faktit të një arkitekture që duhet ishte solide, monolite, duhet të transmetonte ato ndjesitë të qenit lavdishme, ku do diun çfarë, në favor të një arkitekture që forma është përgjigje ndaj nevojave funksionale. Nga ana tjetër shohim që shumë nga këto nga arritjet e Bauhausit janë të mundura nga teknologjia që përdoret. Pra kemi konstruksion në beton armé, ku çështja ku konstruksioni ndahet nga fasada, ku pamja që ka arkitektura nuk duhet i përgjigjet funksionit mbajtës të një strukture, por duke ndarë strukturën nga fasada, kemi shohim çlirimin e fasadës, shohim boshatisjen e këndit, shohim shumë elemente që tashmë jemi mësuar të shohim në arkitekturën moderne, por këtu bëhen të gjitha bashkë. Këtu është një moment ku në Bauhaus ku të gjitha këto çështje të prodhimit industrial, të prodhimit në seri, të individualizimit, të faktit të individi mund të shprehi edhe mund të ketë një qëndrim të vetin, thyerja me traditën, qasja analitike, racionalizmi, fakti ndarjes së strukturës nga sipërfaqet e jashtme dhe fakti që sipërfaqet e jashtme mund të kenë një aftësi ekspresive të tyre, këtu fillojnë edhe të gjitha bëhen bashkë. Pra, në Bauhaus, në ndërtesën e Bauhausit, kemi një pikë ku sintetizohen shumë prej lëvizjeve të asaj kohe. Gati të gjitha lëvizjet të asaj kohe, Gropiusi arrin nëpërmjet kësaj ndërtese të sintetizojnë një. Pra, tregon që arkitektura është një gjendje të është ai arti total që e quan. Është një gjendje të japi përgjigje jashtë si ankthëve të kohës, si prodhimit industrial, si faktit të ekspresionit individual, të prodhimit industrial në zinxhir. Pra, me prodhim industrial në zinxhir, kuptoi idenë që vetë arsimimi i studentëve shihet si një proces që do ndodhi në disa hapa, në disa faza dhe secila pjesë e ndërtesës shërben pikërisht për këtë. Ashtu siç kjo pjesa e urës është pjesa ku mban shumicën e zyrave dhe të administratës, zyra drejtorit është nuk pjesë është si në urën e komandës së një anije aty ku ndodh gjithçka, ku shikohet gjithçka. Çfarë thyen tjetër Bauhausi me traditën është marrëdhënia që ka ndërtesa me rrugën.
Pra këtu humbet, le të shohim edhe dy çështje të tjera dhe pastaj ti rikthehemi kësaj. Pra kemi ndërtesën për shembull ku janë klasat e vogla, ku janë ateljet, ku janë disa studio për studentët. Gabova duke thënë ndërtesën, sepse e gjitha është ndërtesë, këtë pjesë të ndërtesës e cila shërben për pikërisht për këtë çështje. Pra shohim nga vizatimet e renderat e kohës. Bauhausi arrin pikërisht të bëj bashk këto çështje. Pra arrin thyerjen e kornizës, të perspektivës, thyerjen e saj e traditës, arrin që forma të jetë përgjigje e nevojës funksionale, forma të jetë racionale, të jetë përgjigje analitike, të jetë përgjigje funksionale një problemi që është analizuar është parë nga ana analitike. Arrin t'japi zë, ta bëj konstruksionin me beton dhe me xham të flasi. Pra aty ku kemi nevojë kemi klasat e mbyllura, aty ku kemi nevojë kemi laboratoret e hapura, aty ku kemi nevojë kemi klasat me dritare shirit. Këtu kemi gjithë grupin e zyrave, mensa, biblioteka. Pra forma e Bauhausit jep përgjigje atyre funksioneve të para në mënyrën analitike. Dhe nga ana tjetër kemi shikoni marrëdhënien që ka me rrugën, është një ndërtesë e hapur, rruga i kalon përmes, i kalon poshtë. Pra nuk është më ndërtesa një blok e kufizuar nga të katër anët me rrugë, por krijon një marrëdhënie dinamike me rrugën, me lëvizjen. Pra këtë rast është ajo çështja që kemi filluar ta diskutojmë që me arkitekturën e rilindjes, ku arkitektura hapësira projektohej për të qenë e parë nga një pikë vështrimi e idealizuar në qendër. Këtu jo vetëm që arkitektura shihet në lëvizje, por shihet lëvizje hyn edhe brenda dhe tej për tej i kalon poshtë arkitekturës. Pra është një arkitekturë dinamike në lëvizje. Ku secila pjesë ka një qëndrim të vetin, ka një arsye ekspresive të vetën dhe është pjesë e një prodhimi industrial në zinxhir. Pra shihet që edhe arsimimi duhet ishte pikërisht menduar si një prodhim, si një produkt që organizoi në zinxhir duke shtuar pjesë pas pjesë, secili pedagog do të kishte pjesën e tij. Pikërisht në krijimin e arkitektëve të ardhshëm që duhet ishin në gjendje të sintetizonin pra të gjitha ato pjesë të prodhimit në zinxhir. Ky është një model shkolle. Me fjalën model kuptoj që prej këtij momenti të gjitha shkollat e arkitekturës nuk mund të ishin më të njëjtat. Pra është një vend ku edhe kontradiktat fillonin edhe bëheshin pjesë e hapësirës. Pra ku diskutoi a mund të mësohet arti, a mund të transmetohet arti, apo është thjesht një shprehje individuale, një individi në një moment caktuar. Apo nga ana tjetër është diçka që mund të mësohet të tjerëve, mund të transmetohet, po kjo njohuria mund të shërbejë për industrinë, për prodhimin në seri. Pra janë të gjitha çështje që diskutoheshin edhe bëheshin bashkë në këtë hapësirë të Bauhausit. Nga ky moment e tutje, shkollat e arkitekturës nuk mund të ishin më të njëjtat. Ajo që më intereson juve më shumë është që edhe ndërtesat mund të ishin më të njëjtat, arkitekturës mund të ishte më e njëjta. Gropius i ka patur një impakt aq të rëndësishëm sa në gjithë kulturën e arkitekturës, jo vetëm europiane, po pas sa kohë zë filloj do quhet international style, pra gjithë kulturës botërore, sa çështje të tilla, fasada të tilla janë gjendën rëndom në qytetet tona. Pra
është herë e parë që këtu merrni në atë fuqin ekspresive dhe tregoni vetën e tyre, dhe në këtë moment të tutjes më të bëjë më si kur se njohim këtë ndërtes. Qëfar vazhdo të bëjë në gropë, si le të shohim punën në vazhdim të ti. Gropius i thritet, Walter Gropius thritet të projektoj një lagje të re rezidenciale prapë në Dessau, që e Banesa Torten, ku çfarë arrin të bëj Gropiusi në këtë rast është prapë mundohet të lidhë botën e industrializuar, prapë prodhimin në seri, e cili shihet edhe në panelet e parafabrikuara të ndërtesave, në cili shihet edhe në prodhimin në seri të ndërtesave, në faktin që se cila që lizë është ngjashme me tjetërën, është ngjashme me idenë, është e njëjtë praktikisht, nuk është ngjashme, janë thjeshtë të pasqyruara. Dhe fillon të organizoj një ngulim të ri urban, i cili është i menduar pikrisht në këtë ide e shtëpive të ngjitura brim kuriz. Pra brenda këtij bloku ka dy apartamente, të cilat kanë një bord të vogël mbrapa dhe një pjesë një fasadë hyrës së para. Dhe kjo ide mund përsëritet në mënyrë pafundme, në infinit. Pra pikërisht ajo ideja nga njëra anë në prodhimit industrial, nga anë tjetër e rritjes në infinit. Pra qyteti nuk ka më kufi, po në momentin që kemi nevoj mund ngulitemi diku dhe të kemi këtë rritjen eksponenciale. Njëta ide shikohet edhe në Karlsruhe. Këtu dëshojmë disa çështje në ngulimin e Siedlung në Karlsruhe. Këtu shohim të njëjtat çështje që trajtoheshin te Banesa Torte në Dessau, por i shohim në një shkallë shumë të madhe. Pra, Gropius fillon të eksperimentoj me këtë idenë e kalimit nga qeliza të qyteti. Ky është një element shumë i rëndësishëm për këtë fazë, për të kuptuar këtë fazë të Gropiusit. Pra është duke eksperimentuar me faktin që në momentin që unë arrit kontrolloj qelizën e Banesës, pra të Banesën një familjare, mund të arrit kontrolloj edhe gjithë qytetin dhe të projektoj gjithë qytetin. Pra Gropiusi është duke eksperimentuar këtu, është duke parë disa orientimi këtyre shtëpijave në linjë, quhen këto. Është veri jug. Pra ky aks është veri jug. Gjë që bën të mundur që fasadat të jenë të orientuara nga lindja dhe nga perëndimi, pra të marrin diell gjatë shumicës ditës, të ketë ajo që quhet cross ventilation, pra në ventilim aerosje nga dy krah. Dhe ndërtesat janë distancuara nga njëra tjetra në mënyrë të tillë që asnjëra mos i bëj hije tjetrës. Pra fillojnë hidhen bazat për disa çështje që do bëhen të përditshme për ne. Qytetet tona janë të ndërtuara në këtë mënyrë në nga vitet 50 e tej. Sidomos në Shqipëri janë pallate në linjë të distancuara nga njëra tjetra, të hapura në dy krah. Dhe janë pikrisht këto zënafillat e asaj lëvizje që do ndërtoj qytetet tona për gati 70 vitet në vazhdim. Dhe prashojmë ndërtesën në linjë janë pikrisht këto ku kemi blokun e shkallëve. Ky është rasti i ndërtesave me korridor të jashtëm, pra që nga bloku i shkallëve shërbehen apartamentet e ndryshme direkte në për këto dyër, dhe apartamentet kanë hapje kampamje nga të dyja anët. Pra ky është një blok tjetër, kjo është hyrje në linjë, këto janë shumë prej nesh banojnë pallate të tilla.
ku ka një shkallë qendrore, sidomos ato pallatet e ndërtuara në Shqipërinë vitet 70, 80, janë në rastin, në shumicën e ndërmuesve të tyre janë këtë rast. Pra një shkallë që na zbret në një shesh pushim, prej cilit hyet në dy apartamente, dhe apartamentet shohin në dy krahët. Dhe kjo qelizë mund përsëritet deri në infinit. Dhe është pikërisht kjo ideja e kalimit nga qeliza që qyteti mund të rritej duke u nisur nga qeliza e banimit, me cilën Gropiusi fillon eksperimenton në këtë fazë të karrierës të tij. Dhe si që thash, kjo lloj pune do ketë pasoja të pa shmangshme dhe dukshme në gjitha qytetet tona. Pra, forma e qytetit është pasojë e formës ndërtesës, e mënyrës si qelizat vijnë njëra pas tjetrës, bashkohen me njëra tjetrën. Dhe është pikërisht vazhdimi i asaj qasje analitike që po diskutonim në rastin e Bauhausit dhe në rastet e mëparshme, dhe në rastin e fabrikës. Pra, si që mendoj që duhet funksionon të fabrika, kështu duhet funksionon të dhe qyteti. Pra, një seri qeliza është vëna njëra pas tjetrës, si pas nevojës, dhe edhe funksione, shërbime tjera të vëna si pas numre të banorve. Ishte një qasje komplet analitike dhe ndërtesa në seri të ndërtuara si pas një procesi industrial. Dhe këto janë disa pamjet të asaj kohe. Janë pamje që për qytetet tona janë të zakonshme, por që në ato vite, jemi në 1926, jemi pare 100 vitesh, pare 94 vitesh. Këtu rëza në fila i qyteteve tona, e zonave të rritura jashtë qëndrave historike, ku banesa individuale, pra ju thash, është baza e zhvillimit të mëtejshëm. Dhe nga që Liza kaloi në mënyrë gati të drejtë për drejtë te ndërtesa dhe te qyteti. Të lëmë këtë fazë të Gropiusit për të kaluar në disa raste tjera të tij kronologjikisht vazhdimet në mënyrë lineare pak a shumë, por tema të cilët trajton është një temë e re. Në Bauhaus Gropius i eksperimenton jo vetëm me pikturën, skulpturën, por eksperimenton edhe me teatrin. Dhe të eksperimentosh me teatrin do të thotë të merresh me lëvizjen e trupit në hapësirë, pra me projektimin e hapësirave në mënyrë të tillë që trupi të ketë pasoja në lëvizje trupit në organizimin e hapësirës. Dhe të merresh edhe me akoma më rëndësishme me marrëdhënien mes spektatorëve dhe atyre që japin spektakël dhe artistëve. Dhe projekti që po diskutojmë është pikërisht vjen si pasojë e këtyre diskutimeve që Gropius ka sidomos me Ervin Piskator, i cili është në kërkim të teatrit social, e quan ai. Pra të një teatri ku marrëdhënia mes spektatorit edhe artistit nuk është ajo klasike, pra mundohet edhe ai të thyej kornizën, siç piktorët e pararojnë dhe mundonin të thyenin kornizat e perspektivës e paraqitjes realitetit ashtu si që ishte. Ashtu edhe në rastin e teatrit mundohen që të thyen këto kornizat mes artistit edhe spektatorit. Pra ideja ishte që spektatorit ishte akoma më shumë në kontakt me artistin dhe me skenën. Dhe pikërisht teatri total, e quan Gropius këtë vepër të tij, vjen si përgjigje ndaj kësaj nevoje. Do shihni me të zezë, pjesa me të zezë është skena. Është një teatr
që mund të organizohet në mënyra shumë të, në tre mënyra kryesore, që janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Pra mund të kemi një organizim të tillë ku skena është në këtë pozicion, dhe ku spektatorët i afrohen deri goxha afër skenës. Por ajo skenë mund të rrotullohet e gjitha pjesa qendrore rrotullohet rreth vetës, dhe do e bëjë që skena të vijet akoma më në qëndër të gjithë teatrit. Pra është një rast ku shfaqja ndodh, artistët, aktorët janë të rrethuar nga të gjitha anët, nga spektatorët. Pra nuk ka skenë, pra pa skenë, skenografi. Ky është një teatr total, është një teatr social, ku ndodh ndërveprimi mes asaj çfarë është duke ndodhur në skenë me spektatorët. Dhe është edhe rasti tjetër ku duke u rikthyer në vend e gjithë pjesa qendrore e teatrit, mund të përdoret një skenë më e madhe për këto raste të shfaqjeve pak më klasike, do i quajmë, ku kemi nevojë për një skenë të mirë fillt, për xhepat skenik, për përpas skenë. Dhe qëndrimi i spektatorëve është ai më klasiku, ku skena duhet shihet nga disa pozicione të projektuara, të mirë menduara që më përpara. Çfarë ndodh në këto momente? Jemi në 1937. Gropius në Gjermani është në fuqi partia naziste, ka gjithmonë më pak hapësirë për liritë individuale, për mendimin, për eksperimentimin, sidomos të rrymat më moderne konsiderohen si diçka të e degraduar, e degeneruar. Nazizmi kërkon unitet të kombit, sepse përgatitet për luftë. Pra nuk kërkon kështu tendenca të vogla minoritare që mundohen të kuptojnë arsye, mundohen të eksperimentojnë, mundohen të kuptojnë arsye të vërteta të ndjenjave të caktuara, ose të ngjarjeve, ose të sjelljeve të caktuara, individuale ose kolektive. Nazizmi ka nevojë për unitet, ka nevojë për një mendim, nuk ka nevojë për eksperimentim, sepse i kemi të gjitha përgjigjet. Përgjigjet na vijnë nga forca, nga bashkimi. Kush nuk është si neve mund të zhduket, përkundrazi do jo, mund të zhduket, do zhdukim ne. Kush nuk është si ne është më keq. Dhe në këto frym jo liberale është kështu, është pak të thuash, jo vetëm Gropiusi, po një pjesë shumë e madhe e bashkëpunëtorëve të tij, artistëve të tjerë, arkitektëve të tjerë, Kandinsky ikën shpëton për fije, sepse kishte dhe probleme të tjera të lidhura me prejardhjen e tij ebre. Pra një pjesë shumë e madhe e artistësh, arkitektësh largohen nga Gjermania, largohet Mies van der Rohe, i cili ka pas largimit të Gropiusit nga Bauhausi ka vazhduar ai si drejtor i Bauhausit. Bauhausi mbyllet përfundimisht sepse konsiderohet si një shkollë që s'ka më nevojë dhe s'ka më kuptim, sepse linjat drejtuese jep tashmë partia, s'ka më nevojë për njerëz që të mendojnë, ka nevojë vetëm për njerëz që të ekzekutojnë vendimet e partisë. Kështu që e partisë naziste në atë kohë. Kështu që edhe Gropius detyrohet që të largohet nga Gjermania, emigron në fillim në Angli dhe pas Anglisë në Amerikë. Dhe këtu do shohim pikërisht edhe disa, janë katër shembuj të fundit të veprave të Gropiusit në Amerikë para luftës dytë botërore. Dhe më pas do i marrim gjithë mjeshtra, do i shohim që ndodh
që ndodh me ta pas luftës dytë botërore, por me gropi si do të ndalojmë me këto katër vepra të tija në Amerikë para fillimit të luftës dytë botërore. Pra, në Amerikë, normalisht, gropësi nuk gjenë të njëtë hapësira që ka gjetur në Gjermani, është një kulturë tjetër, është një kombë tjetër, nevojët janë shumë të ndryshme, nuk ka më hapësirë për aq shumë qasje analitike, këtu kërkeset janë më pragmatike, janë më të lidhura me tregun, dhe veprat e gropësit nuk është se shkëlqejnë, pavarësisht se janë interesante, fillojnë edhe humbasin atë karakterin e tyre, jo vetëm eksperimental, po për të qenë një hapë përpara. Nga ana tjetër, Gropius i arrin që gjithë diskutimin e avangardëve që kishte deri në atë moment e kthen në diçka të përditshme, e kthen në diçka të zakonshme. Dhe të zakonshme jo detyrimisht është diçka e keqe, por është diçka me konotacion jo detyrimisht negativ, por e kthen atë në idenë e një banese për një familje të pasur. Kjo është spija në Lincoln, ku shihen dritaret qirit, shihet betoni, shihet përdorimi i xhamit, shihet kjo linja diagonale e lidhur me ekspresivitetin, me lëvizjen, por është nuk është e krahasueshme as me Bauhausin, as me eksperimentet e tjera të periudhës së tij gjermane. Shohim shtëpinë Magerty, e familjes Magerty, në Kohaset, e 38-ës, është një shtëpi pushimi, ku prapë edhe këtu mund të shihen disa nga çështjet që ka eksperimentuar te Bauhausi, te ndërtesat e tij industriale. Por prapë dallohet fakti që Gropius është duke punuar për tregun, për një familje të pasur, duhet i japi përgjigje racionale, thjeshta objektive, disa nevojave prapë objektive të një familje. Pra ndihet që ato që në Europë, ato çështje që në Europë ishin çështje avantgarde, këtu i kthen në përditshmëri. I kthen në të çështje që janë të natyrës të zakonshme edhe të përditshme. Shohim prap një tjetër shtëpi pushimesh në Wayland, ku mund të dalohet ajo qasja që ka Gropiusi për të kuptuar dhe për të analizuar aftësitë ekspresive që ka që kanë materialet, që ka guri, që ka druri. Dhe do e mbylli me projektin e fundit të paralizuar, që është Black Mountain College, fatkeqësisht e paralizuar, projekti paralizuar, ku Gropius projekton një kolegj për një shkollë të lartë, duke marrë një seri trupash, vëllimesh, të cilat këtu po kanë shumë çfarë të thonë, kanë shkëputjen nga toka, kanë vendosjen të tërthort edhe oblike mes tyre, kanë momentet ku thyen, ku ndodhin palosje për të futur trupin e shkallëve, për të orientuar sipas nevojës, ku është ajo qasja analitike prapë ti, por që me sa duket ai pragmatizmi amerikan i këtyre viteve nuk e lejon që të shprej deri në fund potencialin dhe gjithë çështjet që kishte trajtuar gjatë fazës së tij në Europë. Pra, për ta mbyllur, jemi në një fazë ku bota përgatitet për të filluar një luftë të re botërore. Pra, ku e gjitha ajo fuqia shkatruese, thyese, eksperimentuese, po edhe në të njëjtën kohë krijuese e parerojeve
është kthyer, ka arritur të kthehet në një arkitekturë të përditshme. Po jemi në një moment, mund të quajmë stagnacioni, ku këto pushtetet më radikale dhe më konservatore kanë ardhur në fuqi në pjesën më të madhe të botës, dhe ku hapësira për shprehje të reja është gjithmonë më e kufizuar. Pra do e mbyllim në këtë moment historik leksionin e sotëm. Do e lutesha që, si që thash edhe në fillim, duke parë vështirësit në cilat jemi, tjetë një sforë të më shumë nga një ram për të ndjekur leksionet, nga ana tjetër edhe për të lexuar paralel çfarë ndodh me librin. Flasim pjesa Bauhausit në librin ton të tekst të gjeni nga faqja 43 deri në faqen 52. Kështu që do i lutesh në mbyllje të këtij leksioni të mundohemi të vazhdojmë me të njëjtat ritme, me të njëjtin angazhim që keni pasur deri në këto momente në klasë, të vazhdojmë të njëjtat ritme, të njëjtin angazhim edhe në këto momente jashtë klasës, po ku leksionet vazhdojnë. Më shkruani për çdo pyetje, koment që mund të keni me email dhe do vazhdojmë të mbetemi në kontakt edhe për leksionet e ardhshme në vazhdim. Faleminderit.